Ngjarjet e fundit në Kumanov na dëshmuan edhe një herë për brishtësinë e stabilitetit dhe sigurisë në rajonin tonë. Me këtë rast, dua të theksoj duke përcjellë ngushëllimet për humbjet tragjike të jetëve në Kumanov dhe duke dënuar dhunën, se kriza që ka përfshirë Maqedoninë nuk duhet lejuar të përshkallëzojë më tej. Pritshmëria jonë legjitime është që të ketë një hetim të shpejtë, të plotë dhe të besueshëm për këtë ngjarje plot hije e paqartësi që ka tronditur thellë jo vetëm Kumanovën dhe qytetarët e saj të pafajshëm, por gjithë rajonin dhe partnerët ndërkombëtar. Po kështu, unë bëj thirrje për frenimin e menjëhershëm të përpjekjeve për ta shndruar këtë episod të qartë, të paqartë, gjithsesi të izoluar në burim konflikti të paqen ndër etnik. Dhe në vend të saj, për qëndrimin energjive në zgjidhjen e të gjitha çështjeve me spalve, me dialog, përfshirë zbatimin e plot dhe pa ekuivok të marrëveshjes së Ohrit.